Sara, të lutem, më shpjego pak masat e marra për ndeshjen sot. Duket që do të jetë festë jo vetëm në stadium, po edhe në përkryje qytet me kombëtarin që e ka siguruar kualifikimin, do thoja, jo fitoren, se ndoshta Hortenza nuk është rrafur shumë me termin, por kualifikimin, se kur themi kemi siguruar fitoren, duket sikur këtë ndeshje me ishujt Faroe e kemi po s'po flasim për këtë. Sara, më thuaj, si janë masat sot? Atëherë, atmosfera nuk është një lloj siç po raportonte kolegja Hortenza, por në sheshin Skënderbej tashmë kanë filluar të ketë edhe lëvizjet e para sa i përket sportdashësve, të cilët do të ndjekin mbrëmjen e sotme edhe këtë sfidë. Shpresojmë edhe fjalët e tua, të cilat i përmendë pak më parë, të jemi me fitore, pse jo? Por në këtë moment në fakt doja të ndalesha tek disa tifoz, të cilët po më pristin që të futeshim në transmetim të drejtë për drejtë, për të marrë edhe një opinion të tyre lidhur me ndeshjen e sotme, po ashtu edhe për diskutuar se ku kanë vendosur sur për ta ndjekur këtë sfidë mbrëmjen e sotme. Mirë, përshëndetje. Përshëndetje. Nga cili qytet vini? Vimi nga Belgjika, nga qyteti Hujit. Keni ardhur posaçërisht për këtë ndeshje? Posaçërisht për ndeshjen, po. Cili është rezultati mbrëmjes së sotme sipas jush? Rezultati normal, s'lumë në rëndësi, normal 3-0, po. Kush do shënoi sipas jush? Si gjithherë, Asani, Bajrami, edhe Krishan Aslani. A keni siguruar ju një bilet për ta parë? Jo, s'kena siguruar la. Ku keni vendosur për ta parë? Ndoshta në shesh, ndoshta në stadium. Po ju, çfarë mendimi keni për këtë sfidë sonte, sa do të jetë rezultati? Po minimum 2-0, minimum. Kush do të shënojë? Unë më prej vim nga Shkupi, jam bir për Belgjikë kam ardhur, po unë mendoj për Maqedonisë ata. Hasë unë. A keni ndjekur të gjitha sfidat që ka pasur kombëtarja? Po, po, po. Si e keni parë këtë kombëtare? Shumë, shumë, shumë. Treneri ka qenë shumë, shumë ky si e patëm. Silvino është ndër shumë suksesshëm. Edhe ju nuk keni arritur të siguroni një biletë apo jo? Po jo, po të këshirëm, se ju këtu biletë apo apo më shumë të zezë, dhëtë më këshirëm. Me marë të fërë. Nëse mujmë mirë, nëse së mujmë vim këto. Jo, jo, këtu, në shesh. Në shesh. Si e shikoni atmosferën dërën këto moment edhe pse në ndajnë disa orë në fakt? Shumë mirë, shumë mirë. Ka një, shumë mirë, nga të gjitha treva. Shumë mirë. E keni ndjekur kombëtarën në çdo sfidë që ka pasur për siguruar? Jo, sfidë nuk e kam ndjekur, por sfidët e fundit po. Edhe ka pëlqyer shumë për shembull. Për atë arsye edhe kemi ardhur këtu. Edhe e, po, po, nga Belgjika jemi. Na të pesë jemi nga Belgjika. 7 jemi nga Belgjika. 7, po. Okej, Sara. Edhe kësaj rallë ja siguroj, ja uroj fitoren, inshallah fitoren. Kush mendoni se do shënoj? Si gjithë, që e përmendi më i parë, s'ka që të rajë, i gëllmoni s'mu qape gollë, edhe kështu. Unë mendoj Sara, që zdo ishte kështë të shënon të edhe Daku, se kam babajnë e ti në një lidhje direkte tani,